Një shqiptare u gjetë e vrarë në banesën e saj në Skaldasole, një fshat në provincën e Pavias në Itali. Viktima quhet Anila Ruçi. Siç raportojnë mediat italiane, 38-vjeçarja u vra me thikë në fyt. Ajo jetonte prej rreth një viti në banesën ku u gjetë vdekur. Me të jetonte edhe Osman Bilyhu, një iri të cilin gruaja ja kishte prezantuar fëmijëve dhe miqve, si vëllai në vet. Edhe ai ka mbetur i plagosur për është dërguar në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Deri tani rrethanat të kësaj ngjarje janë misterioze. Alarmin për ngjarjen fillimisht e ngriti estetiste e Ruçit, pasi kjo e fundit kishte një takim. Kishte një takim në dyqan rreth orës 16:45 minuta. I dërgova një mesazh sepse kishte humbur edhe takimin e parë, duke e pyetur nëse donte të vinte edhe me gjysmë orë vonesë. Nuk më përgjigj, nuk pas mesazhin, tha Marika Fama, drejtuese e qendrës estetike. Estetisja ka treguar se Ruçi kishte shkuar të banonte aty në muajin qershor, ndërsa vëllai u bashkua me të në tetor pas verës, por ai nuk flet italisht. E shikoja vetëm kur dilte nga shtëpia dhe este për të shkuar në lokal, nuk e di nëse punonte, ka treguar Fama. Ajo ka treguar më tej se pasi Anila nuk i ka kthyer përgjigje, ka shkuar në lokal për një kafe. Aty ka parë të vëllain e viktimës, i cili kërkonte ndihmë nga bashkëdhjetarët e tij. Pas të vëllain e saj, i cili kërkonte bashkëdhjetar pasi nuk di italisht për të kërkuar ndihmë, por nuk e kuptova se çfarë po ndodhte dhe u ktheva në dyqan. Pastaj pash ambulancën e ardhur, të cilët morën vëllain ndërsa para apartamentit vendosen shirita. Ai kishte veshur një këmishë gri, por nuk pash asnjë shenjë të kuqe. Nuk di vërtet se çfarë mund të ketë ndodhur, tha ajo.